pse na djeg hithra? Në brendësi të saj ndodhen dy substanca kimike. Njëra është acetilkolina dhe tjetra është histamina. Çfarë janë këto në të vërtetë? Njëra është si kabël elektrik, ndërsa histamina është si zile elektrike që të njofton, diçka po ndodh me trupin tënd. Po. Atëre, njëra e ka formulën për shembull kjo acetilkolina C7H16NO2, pra një zinxhir me 7 molekula karboni, ndërsa histamina C5H7N3. Atëre, pse e përmendim këtë gjë? Shiko, kjo histamina ndodhet në trupin e njeriut dhe prodhohet me shumicë në ato raste. Pra thamë është një zile elektrike. Sa herë që ne kemi alergji, ndonjë infeksion, ndonjë inflamacion, dhimbje, kocka, shkyçesh, trupi çon sinjale nga vendi ku dhëmb deri në sistemin ton nervor. Në rastin e një alergjie, ne duhet të bëjmë të kundërtën. Ato sinjale që na vinë nga irritimi, ti blokojmë ose ti frenojmë këtu në vend dhe të prodhoj trupi më pak histamin. Kjo histamina, si të thuash, çlirohet për ta shuar atë reakcion kimik që ka ndodhur në një vatër të caktuar të trupit. Po trupi e prodhon këtë sepse ka marrë sinjale që këtu ka diçka. Atëre, nëse njerëzit që kanë alergji, nuk diskutohet që ata do fillojnë alergji, bllokim frymarrjesh, bllokim hundësh, vështirësi në frymarrje, kruarje, irritim të lëkurës e kështu me radhë. Çfarë mund të bëjnë ata praktikisht? Le të kujtojmë dy gjëra. Tek mëllaga e zezë Malva silvestris, neve marrim plot mucilagje, të cilat kanë veti zbutëse dhe rigjeneruese të organizmit, në veçanti të mushkrive. Atëre, ne mund të marrim për shembull, dhe këto i provojmë si çaj më vonë, pra hedhim në rastin ton konkret, për një gotë ujë, 3 deri në 4 gjethe, të mëllagës së zezë Malva silvestris. Pra për personat të cilët vojnë nga alergjia, po përgatit doktor Ylli një çaj që mund t'i ndihmoj për t'i përmirësuar simptomat. Që do të jetë me vërtet shumë i dobishëm për organizmin. Gjethet e hithrës, pra mund të hedhim 3 deri në 4 gjethe në një gotë ujë, tash ajo histamina do ndikoj pak tek mua, po punë e madhe, ajo është për mirë sepse na ndihmon, do të flasim më vonë edhe për personat cilët vuajnë nga reumatizmin, po, atëre. Ja, le të themi, është një çaj me hithër dhe me mëllagën e zezë. Sikur të ndodhte edhe në jetë kështu doktor që diçka që të dhëmb, të djeg, të shëroj. Po sigurisht, atëre, ky le të jetë gjethet e mëllagës dhe gjethet e hithrës. Përveç mucilagjeve që i ka mëllaga e zezë këtu, hithra përmban në brendësi të saj shumë acide organike dhe unë nuk e përmenda kot, nuk e përmenda kot atë faktin që nëse duam me vërtet të largojmë insektet nga një bim, nga një lule zbukurimi, acidet që ndodhen në brendësi të kësaj gjete, duke filluar që nga acidet fenolike, që kafeik, fillojnë oksalik, fillojnë malik, e kështu me radhë, fillojnë ta irritojnë atë insektin dhe ai largohet pa diskutim, ai nuk gjën më asnjë fije qetësie këtu. Veç kësaj, tek gjethja e hithrës gjendet acidi formik, që gjendet me shumicë edhe tek ato mizat e dheut, e milingona. Edhe ajo ka me shumicë acid formik siç ndodhet tek hithra dhe prandaj ka marrë edhe atë emërtimin shkencor, kjo milingona, la formica, në latinisht. Pra, këto janë mikroelementet, acidet organike dhe flavonoidet, quercitin, kanferol, rutin, të cilat në brendësi të këtyre gjetheve, i japin këtij çaji një veti të fuqishme antioksidative. Pra, zhvillohet reaksioni kimik ajo urtikarja, kruarja, kjo shkon dhe e qetëson atë e fashit.